Ça me ndon ky presidenti Republikës, po flasim për çështje shumë të rëndësishme këtu. Po flasim për politikë, s'po flasim për showbiz. Baron Bega apo Luis Elli. Po flasim për presidentët dhe për liderët e vendit. Ça me ndon ky presidenti Republikës për faktin që Shqipëria dhe Italia kanë firmosur një marrëveshje për sjelljen e emigrantëve dhe ku një nga çështjet që shtrohet dhe është quar gjykatë kushtetuese është pikërisht opozita që i kanë halli presidentit, që kryeministri ka marrë atributet e presidentit, ë? Duke mos i marrë për qëshmërinë e tij për cënueshmërinë ose për, si thonë, për vendosin ose për prekjen e territorit, sepse praktikisht në logjikën time vendosja ngritë një kampi që është atribut dhe është praktikisht tokë e italianëve, është siç ka ndodhur në rastin e detit, ku për të nisur negociatat me qeverinë tjetër, do të marrësh dhe për qëshmërinë e presidentit. E qartë. Ka folur gjë ky presidenti për këtë? Dhe pyetja është, se s'po them që i vetmi gjë që shqiptarët e mbajnë mend të president është që kur shkoi në New York në shtator mori edhe parukierën e gruas. Dhe kur doli në një intervistë në TVSH, doli tha që jam i omël si sheqer. Mbahet me sa duket? Atëherë, do ta ndaj, prandaj them ose i themi Tata Centrumi dhe miku tim Blendi Çeka, merre zotin president dhe vëre në pëlqyeshmëri me Luiz Ellin apo me personazhe të tjera atje dhe mos na fut se na ngatron punë kjo analiza për performancën e liderëve politik. Besoj ishte batut, ka nevojë për përgjigje, jo. Zhej, i marrim me radhë, domethënë dhe kjo është një sugjerim për gjithë të ftuarit. Një replikë të lehtë me Blendin. I marrim me radhë, fillojmë me Ramon Berishën edhe Metën, edhe Bashën. Harxuam shumë kohë me fjalë shumë të rëndë. Harxuam shumë kohë një figurë honorifike, po kishte se duhet një kështu. Jo, thashëm nuk duhet ta fusim fare. Mirë, ta çojmë. Mund ta thojmë me një fjalë se jo, disa bëre tani ti, sapo jarite për 100 dhe ja 3-4 pikë. Po ftoj të bëhet politikë. Sa po jarite, ai qoftë do të bëhet kamarieri Edi Ramës le ta vazhdojë të kemi punë të shpuna aty. Dakor, dakor. Ai është mungesë. Ramë ka shumë kamarier, se një më pak, një më shumë, s'është i prishur. Po ka probleme, po thjesht jarite pikë, s'ka problem. Urdhëro, fal.